t'jap shumë energjie, shumë dashni, shumë pozitivitet në çdo paraqitje të ti, Veli Sahiti dhe Trix. Pas pak do t'i thras drejt për drejt, për para se çka atje, dhe para se t'i thras drejt për drejt, natyrisht kam një pyetje për telefonata tuaja, sa për ta ndezur kështu gjithë vëmendjen. Edhe sot pyetja do t'jetë politike. Në fakt, miq, po i ofrohemi fundit 2023, dhe sa e që vim në fund të vitit, ndërthurim ëndra për vitin tjetër, por edhe na kujtohen ëndra që kishim për 2023-ën. Për vitin që e lëm pas, do të thotë, besoj të gjithë për juve, i mendoni se kemi pasur ëndra që tutojmë pa viza, kemi pasur ëndra që të kemi më shumë zhvillim ekonomik, kemi pasur ëndra që të mos merremi me shumë për çështje politike, ndër këta dialoguese kështu. Por, u tretën ëndrat, u fik dashuria, si që thot Trixi, edhe Veliu, u tretën ëndrat, u fik dashuria, ndodhi ajo që se prita, ndodhi zajednica. Po talëm, okej, okay. Plus 383-4-3-8-10-01 dhe plus 383-4-8-7-5-7-6-7-7. Pyetja është fare e thjesht shpejt e shpejt. Ky drafti që u publikua, ky burim Ramadanit i mbeti, se në fakt burimi e publikoj kështu zyrtarisht, është i pranushëm apo jo asociacioni? A, është i pranushëm kjo lloj asociacioni apo jo? Po jo, nuk dua më shumë përgjigje, më gjatë se me zi po presë, në fakt, vazhdoj me triksat, t'i këndojmë dashurisë, t'i këndojmë gjithat gjërave të bukra. Të vitit 2023, bresa prej viteve 1970, do të nisime, do të përfundojmë në 2023, në 2030, në 2040, natyrisht, sepse dhe gjatë do t'a shiojmë artin e një artisti dhe një rock grupi që janë të pavdekshëm e të pashtershëm. Mirë mbrëma, telefonata e parë për sot. Mirë mbrëma, Arbeni, maj miri, maj doshni, maj gëzushmi, i lezetshëm. Mësui... Ti shki më dit më plak kur. Kështë, mësu edhe maj bukri se elshaj studion. Jalla no e të maj bukri s'ka. A, ika, ja, atëm, shko. Je tërhet. E ki gjakun me tërhet, me dhek. Po vre be që po majnë dobleta. Kush në thret, kush në thret. Ka herë umar me bo, mes politik, politik, na u ka bo kryt, haj me det haj. Prej të burë se unë sa besova që për një met dikush po më vlerësa i ka që kaqti, a i gare po bëna? Tash ma thejve zemrën. Që tash ma t'je bo mazi, këshire, të përshëndes ma atë kongën e triksave, të mbulov të reja, të vrov të reja, të mbulov të... Qështë? Jam ka vrov bëll, hej! Une... Jo mi e cernin! Më ka vrov bëll gjithë as natë, as ditë që po mu i me flejtë. Më ka vrov reja, zoti, kej! Jo bre, jo bre, jo bre, jo bre se me tonë këtë dashni që e jep, me tonë këtë dashni që e jep ti nuk ka shansa me ndodhë kështu, nuk është e vërtet kjo, nuk është e vërtet kjo. E vërtet është e je shumë i dërtori mirë, njëri qëllëshëm, njëri meqëm, din me quri, të në mi qitë. I ka prisutit. Por njëri meqëm duhet me edhe në dorën. Falimderi shumë, respekt. Me quria i ko të në. Falimderi shumë për respektin. Tregom, a po pranohet të shë, a është i pranu shumë ajo këj asociacioni? Asociacioni është i pranu shumë nërë kushtetutën e Kosovës. E qartë, e kuptova. E kuptova. Falimderi shumë, falimderi shumë për gjithë pozitivitetin e dashnin. Respekt. Edhe ty ashtu e ki sukses për para. A ke në i kam kështu triksave që dënë... E në të në mirë e kalëf mirë. Okej, falimderit, respekt. Plus 383, 48, 75, 76, 77, dhe plus 383, 48, 75, 76, 77, dhe plus 383, 43, 80, 80, 01, se këtë numin e dy të arre gjithmonë, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush në telefonon me këtë zëm, pariton, po si o Savi, si ke kaluar? Një panderit, ju. Një zërë radiofonik, o sabi, ke parësyshë. Panderit. Si janë një që bu kalëme. Mirë, nuk është keqë, nuk është keqë. Sonte do tjetë fantazi. Me zi po presë, me përfundu me juve. Triksat, pa tjetër, triksat. Edhe une nuk do e zgjasë shumë se janë të pas dëvencushën triksat. Pa. Si di pëse bashkë kjo Zeshkanja, e kam një farë muhabeti me Vilin, që tash sa të vjenë, me Vilin. Kur që për punën e Zeshkanës. Pa dhe pa, pa. Da që arejnë. Njëre për gjithmonë. Tregoma është i pranushëm asociacioni, kështu si është prezentu. Për mendimin tim, asni loj e asociacionit nuk është i pranushëm.
e sidomos duke si edhe në fana dhe kur e kem parasysh që kem bënë në Serbinë. E qartë, e kam parasysh. Sepse ju japim gjithmonë mundësi me ndërhyrën qeshtet Kosovës duke e njoftë se qfarve primisht të përmanin. E qartë, faleminderit shumë për telefonatën, respekt. Gjithë të mirë, gjithë të mirë. Super galate, hyni dhe bëni share në Facebook. Videos e YouTube-it, hyni në YouTube dhe votoni, është sondazhi i hapur dhe aty, edhe na ndiqni në rrjetet sociale, jemi në TV10, jemi në Radio10, jemi në Kanal 10 në YouTube, gjithandej do të jetë një super gallat sonte. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kush na thret? Shaboni. Po si o Shaban, nga na telefonon? Unë jo telefonoj nga Suedia, mirë jam, faleminderit, po Paramendo, Shapos... Shaban, vetëm tek Shapos Saban, kish shku Saban Suedi, po Shaban... Jo, jo Shaban edhe ato, po shëhi me sëtë madhë e hëtë vugën, okay. edhe pas një ndalis, as një shtes tjetër. Respekt o Shaban, respekt. Respekt edhe unë deri dikun, se... Ka një ere, po mi do shu kësajde që po throsim, po mi ngucë ka pak, po nesë. Tash, kjo është ketë me qëllim për mështim e thirë. A beden? Qëllimin, që se fiton diçka për kësoj punë që thirë, jo ne kom e thirë dhe të henditje. Jo, dhe të me qëllimin me bo mu abet, o Shaban, qëllimin me bo shu abet. Në regull, Tregom, a pranohet kjo asociacioni kështu si është prezentu? A është i pranushëm për ty? Them të drejten, unë e kum ledzu pikun pik edhe s'kish diçka për me ushqetsu e kryesurja qka është që pej tavolinës është rod një diçka që i ka pos drejt referendum me atë shputjen mas një kuhe, do gjonat këqia që i ka pos 13 dhe 15 që edhe këtë do të biseduhet bre edhe me tutje do të këfjellet pej gjykotës kushtetuse, pej njësët mirë, jurisprudencës, se sa është për më shqetsu e kjo? E, kuptova, Shaban, mos u shqetso, faleminderit shumë për telefonatën. Une po shqetsona veç për juve, po shqetsona që i marut me këto tema e kërkun së po më një me dollë, se për veti e di që nuk shqetsu. Se, për shka po shqetsohem? Shka po shqetsohem? Abo, shqeqaj ndëruar, Arben Ameti, cilat televizionit të hapsh, tituj të njejtë, a po bjen, as po bjen, a tratoj, as tratoj, a e pranoj, as e pranoj, a udo, as udo. Po është një diçka të epere modhe që jënë të e torturue audiencën e zonë që latë. Po në gjdo vend dodhë kështu, o Shaban, edhe në Amerikë, shko hapi televizionet momentalisht, kretjen të folë, a me mbyllë TikTokun, a me s'mbyllë TikTokun, a me nëllë Trumpin, a me s'mbyllë Trumpin. TikTok është diçka tjetër, kushte temat politike janë diçka tjetër. Je ka të nëmështim me të përshëndet me kongën e triksave të mbulof të reja dhe të... Respekt, Shaban, falenderit e. E kom pështjelë si në fort edhe aja kom kushtës në bëndë, miru pofshë. Respekt. Plus 383-48, 75, 76, 77 dhe plus 383-48-80-01. Mirë mbrama. Mirë mbrama, Arben. Kush në telefonon? Hamdi janë nga Drenos. Hamdiu nga Drenosi, po si jo, Hamdi? Mirë, ti si... Mirë, falinderit. E, adin si është, edhe të kjo, edhe të... Se edhe Veli Sahiti, këngtari që e kam këtu, në fakt, emri duhet t'i përfundoj me U, Veliu, nuk duhet t'i mi thonë Velia, e ke parasysh. Edhe ti duhet me thonë Hamdiu, jo Hamdia. Edhe unë jam... Po? Unë jam Hamdiu, që kom telefonu... Para trikat e zhitim, ke thonë Hamdiu me Audi. Hamdiu me Audi. E, ngom, Hamdi, nga e këtë Barceletën, se është shumë e bukur. Shumë shkurt për e thënë. Një nën, pa mëndaj, e kishtë njërin për i djemve në kështu në fakultet të gjuhës Shqipe. Dhe djali e emrin Ali. Adin? Edhe shko në kërkon dikush, thëta, është Aliu. Këtu këtë thotë, jo, Alia nuk është shto. Dhe djali Aliu, tash, thotë nën, thotë, më si thuaj më Alia. Thuaj Aliu, se kështu thuhet në gjuhën Shqipe. Edhe nana thot, ani për djali jam, thot, tash e tuti i tham Aliu. Edhe shkon dikush, thot, hala, është Alia këtu? Tha, jo, tha, Aliu nuk është këtu. E Ramadani për djalin tjetër, tha, as Ramadaniu nuk është këtu. Ajde, Hamdi, a pranohet asociacioni me këtë përbërin që e kam prezentu? Asociacionin e pranën në qështë e pranën kushtetuta. Po, ti e besoj e ke lexu këtë draftin që doli?
në media. Nuk e kom lezu kret, po prafërsi. Okej, okay, mirë, po e marë për po përgjigjen. Faleminderit shumë, hamdi ju. Hamdi ju, po. Respekt, faleminderit shumë. Plus 383-487-576-77 dhe plus 383-410-1001. Mirë mbrama. Mirë mbrama. Kush në thret? Armendi nga Zvicra. Po si jo, Armendi, ajo e mirë. Mirë, kam dire gjo. Si po duket kjo i përmbajtja? Po jo. Fillimisht e respekt për ty dhe misafirin, e keni misafir briljant sonte. Okay. Edhe kisha dasht, nëse ka mundësi me i thonë, zot një Velisaidit, një referent kongës, palëm të mirë, me rekondilaj. Unë një mjeri vujtër, Allah. E, alo, kështu, Armen, të më thonë, nuk e di qka, të më thonë, në tonë në mënyrat e përjetojnë a dashnin, veç më quni mëngjes, edhe me të kujtu, që t'kallon, palam të mirë, t'i shysh t'i prejnë kamte, a, pa, balaj, pa. Unë me ndaj që një prej kamve ma depresive kështu, do më dhe kur, a dhe thot palam të mirë, mërë thot mu largove, mërë më le në vetëmija. Arben, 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 pa. Kur gjë nuk janë filmet e i brem të lese dhe shka është jeta jam. E, palam të mirë, gjithësësi, se është një prej kongve kështu që adin në ndodhë. Edhe zja ke vrejt, vetëm edhe këto koalicionet qeveritare, kur të binë qeverit, kretë ju ndodhë që kjo palam të mirë. Do në ta manësohet ministri aty me të i thonë shefe, tëpë, tëpë. Vishë kërë shkoni me nxasit, thonë, si e marë, a qeveria, palam të mirë i largohet karika. Palam të mirë ndahet nga pushteti. Adhe në shtetë dhimshme. Të regom, kë koalicioni, kë përmbajnja, pranohet, s'pranohet. Po jo, si pas të. Me mendoj që po. Po, okej, okay, e qartë, e kuptova. Faleminderit shumë, Armen, gëzuar respekt. 3, 4, 8. Mish, në fakt, palam të mirë është këngë me cilën mund të bëjmë një stand-up të tërë. Se ka shumë situata që në ndodhin në jetë. Për shambull, para mendojnë i tash kur dikush të fëtonë, ti taman e ke fillu një dietë, e ke fillu një dietë kështu, edhe të fëtonë dikush me angën një fli, edhe e shef linë aty, edhe mundesh lirish me përshëndet me këvargjët, palam të mirë, mu largove, më lene vetëmi. E situata, situata, situata. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, më zëtë kërë arbeni. Po, si e nësi kaluat. Që mirë. Kush në telefonon? Apollo. Berati, Berati. Po, si jo, Berata, e mirë. Arben, po e dashtin. E ti që je gazetar shumë i mirë dhe shumë të respektoj. Faleminderit. Serios, vetë po ta tham. Faleminderit. Veç nuk e di, ti duhet me bojë emisionin veç një pytje që për mendimin tem s'ka, po bjem kesh me to veç. S'ka që di që e qëtë këtë pytje. Ja, po kush është taj njeri që e dhe janë asociacion, bre. A ka budal? A menojnë të Evropian të shkitë që këtë budal jena? Të shkollë, për shku më ju në të tyneve të jena? Po mirë, Oberat, tash... Do po thojnë e pranushme... Do ka me pranu, bre. Po, qëllë jo të që pranën, bre, këta? Berat! E treqit me ku që s'ka di që kemi lecim, se pranojnë këta. E jo sot. Berat, falenderit shumë, e mora mendimin, mos haro, dëgjo një gjo. Nuk ka nëj verzion më të mirë të këngës për Jusuf Gërvalën, se sa që e këndon Veli Saiti edhe Triksat, edhe do t'a dëgjojmë pas pak, bashk. Shioje, shioje, t'lutëm. Respekt, falenderit, plus 3, 4, 8, 7, 5, 7, 6, 7, 7. Dhe plus 3, 4, 8, 10, 10, 0, 1. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush në thret? Faton, Arben. Po si jo, Faton? Mirë, falenderit, për të zi. Fati ton, a? I bjen fati jon. Fati jon, fati jon. Okej, Faton. Kona? Të regom nga për në telefonon. Nga për në telefonon. Nga Lapi. Lapi. Po, e din si është ajo thak, nga. Po ti tha, nga je tha ti tha nga Laçi. Po ti tha nga Lexha. Po ti Llapioni tha, un nga Lapi. Tregom a pranë, a është i pranueshëm kjo asociacioni?
Kjo është një planu shumë 2013 na 2015 kur pjesojnë, kjo pranu me kjo, po këta bëllamasin këtë. E qartë, e kuptova mesajin. Rres. E në që ato vetisa i të në të ngujmë se... Hajde dhe thuj, kryo ma dhe i këtë pjesë, hajde dil ma që atjetë. E, falimderit shumë, pëtër, falimderit shumë. Plus 3-8-3-4-8-7-5-7-6-7-7 dhe plus 3-8-3-4-3-10-10-0-1. Mirë mbrama. Alo, Faikin telefon. Po si o Faik? Valoj, zajt. Pse bre Faik? Po që adin sa... Po s'pëna bëjmë dhe me ungër. Po adin mërsa njeri ta merë lakmi që e zajt. Adin që ta shosh trend me qenë zajt. O Faik. Mu do besu. Meram pesh. Nga për na telefonon? Nga Pazeli. Po atje ju kalon flia. Palam të miru largu flia nga jo. Po, a keni ato, e që kure vjeta nga Bazel i poshtë, ma nga je për mi. Pe cilit Bazel kishe pedima, përden? Po. Pe cilis pjesë të Bazelit të lutëm, adin saktësish kështu. Tregom, po. A pranohet kylla e asociacioni apo jo? Valla, po. Po, a? A, po. Stim që ka bëjna, mo. Ka koha, atët me pranum. Unë mund them që jam i habitur nga rezultati. Dhe më thonë... E smashma. Nuk po më kujtohet ndaj këngë me habi që e kanë triksat, kështu, për me e njësë, po jam i habitur nga rezultati. Deri me tash, shumica votave që pranohet, interesant. Faleminderit shumë, do të marrë edhe dy telefonata. Plus 3-8-3-4-8-7-5-7-6-7-7 dhe plus 3-8-3-4-8-8-8-8-0-1. Mirë mbrama. Mirë mbrama. Kush në telefonon? Këtu Fatmir me Hukaj. Fatmir me Hukaj, po si jo Fatmir? Po. Si, ajme. Bukur, ti du t'jesht dikun vitet 90, 80, a? Fatmir, Faton, Fation, këtë këta emrat jenë? 89. Aty, po, 80, 90, aty. Po, tregom, si, avlodhe. Mirë, falinderit. Tregom, a pranohet kylla e asociacioni? Ja, kurse si. Nuk pranohet. Okej. Okay. Ja, kushe e kom lezue, pik për pike, si Kosovë, shka e ka pas, ishë Jugoslavije në 74-ën, autonomi teritoriale, Po, sakt për shkak të definimit të teritorit të komunave, dhe mund qëtë ashtë, po, me mund tjetë edhe interpretime, qartë. Po, edhe ja uroj gjematit vetvedozës za jebnicën, se shumë i kanë dhënë zërë. Jo, ja, pritësër, nuk e dim, a bëhet, a ende nuk e dim, nuk e dim. Faleminderit shumë, Fatmir, faleminderit shumë. Albini po thotë po? Nuk e di, nuk mund t'interpretoj këtu se politikot duhet me shku për me bo analiza. Këtu jam vesh moderator, po. Ma kanë ndalu, jo pës ma kanë ndalu, po. S'po du me hynë polemika. Po, hajtë të gjeni mendim, s'ka ta në nëndja. Po, le bre, se s'ka mendim, jo bre, qysh është e tha, menaj, falinderit. Jo, po, s'po ta lofë. Falinderit shumë. Bështashti i kretë diasporën njëjtë se ata që pushojnë, a? Jo, shumë të mirë janë. Besëm që janë fantastike. Dhe ata që po janë matë sinqertë, po i du ma shumë. Serizisht. Sigurone, për një ove të këmë firë. Falinderit shumë. Fala Pazelit, tepërmë. E, zvicër. Poshme. Në cëri. Okej, qa. Qa. Plus 3-8-3-4-8-7-5-7-6-7-7. Telefonata e fundit. Mirë mrama. Alo. Alo. A, po me dëgjon? A mundesh me ndalë zërin televizorit, lutëm me folë me nene për mjetë telefonit. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush nga telefonon? Senadi. Senadin nga? Nga Gjermania, veç në Kosovë jam. I ramë Kosovë momentalisht, da? Po, i pashtë në këtu poshtë. Edhe një më ka Lopi, se në këtë një ngusë parë, bashkë mas Lapionin temë. Po. Lopi, po du jeva, mujna më thonë më mirës. Nga Lapi. Adin cila është fjala, cilin Lapjant, cila? E shqiptojnë më mirë se sa gjitha trojët shqiptare në gjuhën Shqipe. Pyetje. Sepse ne tjerë gjithë themi pyetje. Apo kupton? Por realisht shkruhet pyetje. Po, vore, qaj që i thët që to pyetje për t'kallëzaj si lobion, qaj që i thët pyetje, vore t'aj godojtë. E kuptova. Vore t'aj godojtë. E kuptova, Senat. Okej, vota jota është vetëdimtare. Pranohet, s'pranohet kylloj asociacioni? Jo. Jo, s'ka shansë më pranu se nuk bënë.
Atëherë, atëherë po bjen ndesh me tona fjalë që e ka folë, o më shumë ndëshmore, më shumë se anë është problem. E qartë, e kuptova mesajin. Faleminderit shumë se na të kalo bukur në vendlindje, ej. A ka Velisaitin e kongë nga vjen dita dhe neve? Na vjen, ja, nuk e ka së Velia. Velia e ka një milion të tjera, më të mira. Po, e, prit, e, në, më i zeshkone ime, garat kom në i kruë sa unë të ze, me të jemi rritë. Okej, me zeshkone, na? Ej, pash kam kurreshtje me ditë. E nejse, zbesej që e kokështë, që ke zëshkanja kush u kam bërë burse, prej vitet 80-a, vitet 80-a i kemi këndu, më i zëshkanja ime, vitet 90-a i kemi këndu, më i zëshkanja ime, vitet 2010, më i zëshkanja ime, 2020, më i zëshkanja ime, ajo du të mulla i mru ma në fund, ma me kalzu kush është sës. Jo, ish martu, nuk është mu. Për një me a? Okej, okay, për ajeri kokështë, parënderi shumë, parënderi shumë. Mi shka sa i përket thirrjeve tuaja, 60% të telefonuese kanë thënë se po, pranohet asociacioni me mënyrën se si është publikuar. 40% kanë thënë jo, vazhdoni të votoni në YouTube, atje do të mbetet.